Asnjë sqarim nuk ka dhënë Beshir Xhilaj pse ka shtënë ndaj bashkëshortes së tij 45 vjeçares Lumturie Xhilaj, duke e lënë të vdekur në vend. Fillimisht ai ka tentuar ta inskenojë ngjarjen si vetvrasje, pasi e ka qelluar për vdekje me një të shtënë me armën e zjarrit tip çifte. Gruaja ka mbetur e vdekur në vend, e mbështetur në poltron në dhomën e ndenjes. Ai pastaj ka marr armën dhe e ka vendosur pranë saj dhe është ulur përballë duke pirë raki. Fillimisht mësohet se ka qenë vetë 74 vjeçari që ka njoftuar policin, i cili mësohet të këtë thënë se në shtëpinë e tij ka ndodhur një vetvrasje. Oficerët e krimeve të rënda në drejtorinë e policisë Shkodër fillimisht e kanë marrë në pyetje në shtëpi, ku ky ka mohuar të ketë kryer vrasjen. Deklaratat kontradiktore të tij kanë çuar në dyshimin se autori i vrasjes është pikërisht 74 vjeçari. Pasi është shoqëruar në komisariat është marrë në pyetje sërish, ku gjatë gjithkohës është mbajtur nën presion për zbardhur të vërtetën. Ai e ka mohuar gjatë gjithkohës, ndërsa më pas ka filluar të sqarojë se si mund të qëllojë ai me çifte dhe pse është me njërin krah, mënyrën se si vendos fishekët apo edhe se si e mban armën. Pas rreth 3 orësh ai ka pranuar autorsinë e vrasjes, duke thënë se e kam qëlluar pasi më bëri me nerva, u acarova shumë me të. Duke mos dhënë asnjë sqarim rreth shkaqeve të vrasjes, madje mësohet se i pyetur nga hetuesi se si e ka kryer vrasjen, mësohet të këtë thënë se kam shkuar në dhomë ku kam pasur çiften, gruan e lash në dhomë të ndenjes duke bërë zhurm, u ktheva dhe i qëllova një herë në gjoks duke e lënë të vdekur. Më pas vendosa çiften afër saj dhe prita derisa të vinte policia. Nuk jam penduar as pak, ndërsa i pyetur disa herë se pse e ka kryer këtë veprim, ai nuk ka pranuar të përgjigjet më tutje dhe për dhënë holsi të tjera. Beqir Xhilaj, i martuar 4 herë, autori vrasjes së gruas së dytë, të tij dhe të katërtës, tashmë të gjykohet nga gjykata e krimeve të rënda në Tiranë, për veprën penale, vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare.